Jo vetëm të vegjit e pavaksinuar, por edhe një pjesë e konsiderueshme me popullsi se lindur para viteve 90, është e rrezikuar nga fruthi. Kjo për faktin se në kalendarin e vaksinave injeksioni fruthit bëje vetëm një dozë në vitet e para të jetës. Me shpërthimin e epidemisë, specialistët e shëndetit publik bëjnë apel për rivaksinimin e të rriturve, veçanërisht për të lindurit në vitet 80-90, pasi ka pasur probleme me sistemin e vaksinave. Dhe moshat e rritura mund të preken nga fruthi, por vetë faktin që ato në jetën e tyre mund të kenë vetëm një dozë vaksin, dhe kjo ka qenë dhe thirrja që ne kemi bërë për datëlindjet 80-90 dhe më gjërë, të identifikojnë statusin e vaksinimit dhe të bëjnë dozën e dytë të vaksinimit, dhe ata për para fashës 80-90 janë vetëm me një dozë vaksin, por ne nuk i përfshim në atë fushatën e vaksinimit, duke qenë se shumica prej tyre janë përballur me epidemi të fruthit. Shpërthimi i epidemisë ka shtuar fluksin e vaksinimit në qendrat shëndetësore, jo vetëm tek fëmijët, por dhe tek të rriturit. Efektet e vaksinës fillojnë 2 javë pas kryerjes së injeksionit. Çfarë datë keni? 79. Do ta bëni? Do e pyes. Nëse bëhet, duhet ta bëj. Jam i datëlindjes 83, edhe me çfarë po dëgjojmë nëpër televizion që duhet ta ribëj, edhe çfarë më thanë doktoreshat, edhe bëra edhe për vete për merak. Deri tani janë prekur nga fruthi 132 persona, pjesa më e madhe fëmijë në moshën 1 vjeç, ndërsa nuk mungojnë të rriturit e infektuar. Specialistët thonë se vaksina e fruthit rekomandohet para moshës 1 vjeç, vetëm kur fëmija ka kontakt me persona të prekur. Por si duhet ta dallojmë këtë sëmundje nga gripi, i cili edhe ai është në kulmin e epidemisë? Fruthi nis njësoj si gripi dhe nuk kuptohen shenjat e para. Është rruf, temperaturë lartë, ka disa shenja që i dallon vetëm mjeku, që janë njollat e koplikut, po janë brenda në gojë dhe dallohen shumë mirë nga mjekët, por jo nga individi. Individi e kupton që është fruth vetëm kur fillon rashi, skuqja, dhe për këtë, që nga ajo ditë që shfaqet rashi, duhet 4 ditë të mos ketë kontakte me të tjerë, sepse është ende infektus për të tjerët. 20 vitet e fundit, vaksina e fruthit bëhet në 2 doza, në vitin e parë dhe të 5 tjetës. Si pas infekcionistëve, kjo sëmundje njihet për komplikacionet e rënda që shkakton dhe në forma më agresive tek të rriturit. Deri tani kanë humbur jetën nga fruthi 2 foshnja, 4 dhe 7 muajshe.